Deputetët e partive opozitare kanë kërkuar shkarkimin e ministrit të shëndetësisë Rifat Latifi, pasi i njëjti nuk u ka shkuar për raportim në Komisionin për mbikëqyrjen e financave publike. Antarët e këtij komisioni nga radhët e opozitës kanë kritikuar Latifin për mungesën e tij në këtë komision e për gjendjen e rëndë në sektorin e shëndetësisë. Kryetarja e Komisionit Hykmeti Bajrami tha se në bazë të gjeturave të shumta që janë evidentuar nga zyra kombëtare e auditimit për SSKUK-n dhe më shumë për vitin 2021, ka gjasa që deputetët në një seancë të radhës të rekomandojnë për shkarkimin e ministrit Latifi. Na kemi një ministër i cili nuk ka ardhur në komision me gjithë konfirmimet dhe datat që ja kemi votë mundshme. Kështu që nështa kur të hyme dhe ta shqyrtojmë raportin e auditimit e ministrisë së shëndetësisë, ka shumë gjasa që dhe më thonë një prej rekomandimeve të plot njërzve në seancë të deputetve me dalë që me shkarku komplet ministrin për mos punën e ti. Ndërsa deputeti PDK-s Rashid Çalaj ka kërkuar shkarkimin e bordit të SSKUK-s. Ai ka thënë se ky bord ka shkelur ligjin, andaj edhe duhet të japë përgjegjësi. Po nëse një bord e ka shkelur ligjin, atëherë duhet me dhënë përgjegjësi për këtë. Do nuk është konstatimi joni politik, po është konstatimi në rrugonit profesional që ka konstatuar gjendjen realisht. Edhe tash ne me mbyllësyt para një shkelje ligjit, besoj që e kemi një përgjegjësi edhe na këtu si deputet në komision. Mendoj që ne mund të rekomandojmë ministrit, sa e shkarkon ministri apo jo që është i ministrit. Mirë po, deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Eman Ramani ka thënë se është kompetencë e tyre për të dhënë rekomandime, por jo edhe për të marrë vendime që nuk u takojnë. Andaj, ai edhe ka kërkuar nga ministri Latifi që të bëjë një vlerësim të punës së anëtarëve të bordit të SSKUK-s. Që është kompetencë juna me jap rekomandim, por natyrisht që s'mundi me marrë vendim, të s'na ta bën. Rekomandimet tona vinë në bazë të gjetura të zyrës kombëtare të auditimit. Janë 18 të gjetura të SSKUK-ja ku përgjegjës të bëjnë bordin, që është prej 7 anëtarëve. Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike mori vendim për raportimin e auditimit për SSKUK-n dhe MSH-n për vitin 2021, ta dërgojnë në seancë pa e shqyrtuar.